Komisioni Europian nuk do të mbajë një qëndrim të prerë për çështjen e teatrit, por do ta monitorojë atë hapas hapi. Kjo ka qenë përgjigje ambasadorit të BE-s në Tiranë sipas regjisorit Kastriot Çipi, i cili tha se Alianca për mbrojtjen e teatrit kishte patur një bisedë me diplomatin Luigi Soreka. Ajo që perceptuam ne nga ky takim është që zoti Soreka, Komisioni Europian do të vazhdojnë të mbajnë një qëndrim të distancuar nga kjo çështje. E sigurova se ditën që do të vinë fadromat në teatr brenda do të ketë njerëz, jashtë do të ketë njerëz, do të përleshen me policinë. Dhe atëherë do doja të dija se si do të reagonte zoti Soreka në një situatë të tillë. Dhe ju shpresoj që ne do ta monitorojmë situatën, zhvillimin hap pas hapi. I ftuar special në diskutimin për çështjen e teatrit, autori dhe publicisti i njohur Ardian Vebiu u shpreh zgënjur me vendimin e majorancës për të hapur rrugën ndërtimit të një godine të re për teatrin kombëtar. Që këtu bëhet fjalë për një gjë vërtet shumë të rëndësishme, që ka të bëjë me atë që jemi ne, domethënë me identitetin kulturor. Jo, është e papranueshme për mua, sepse duhet të kishin kaluar në kaq e kaq halka, dhe sidomos institucione kulturore të pavarura, ose kujdestar të trashëgimisë kulturore që nuk kanë lidhje me atë votën numerike në parlament, kush ka më shumë vota, kjo pal apo kjo pal tjetër. Ndërkaq në një deklarat pas takimit me ambasadorin e BE-s, përfaqësues të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, janë shprehur se qeveria po e ndërmerr këtë hap e fuqizuar nga situata ku vendi nuk ka një gjykatë kushtetuese funksionale. Ambasadori Soreka u ka thënë artistëve se delegacioni BE-s nuk mund të shprehet në lidhje me problemet e brendshme kushtetuese dhe ligjore.